Rius Tjetër, një piktur tjetër, Zotin Liman Cakaj, i cili ka pikturuar figuren e këngëtarës sonë, Nazmie Totaj, do ta shihni veç çfarë punë dore është bërë. Ja, Liman. Të lutem, ne dy vajza në ta marim. E dini që ne kemi një qënë të festivalin Nazmie Totaj Hoxhaj, por kjo është jashtë asaj kategorie, ka është një piktur e shqipet kjo dhurat është për shoqërinë malësore, do të rri këtu në qendër kjo piktur e dedikoni piktur e dedikoni të Nazmie Totaj Hoxhaj se pari që kjo ishte e emancipuara e parë e gjonëve dhe ndërshë të parë të asit e tila hapi shtigjit dhe dritës për qita vajzat nësionë që bëri artë në kohërat të mështira urua në të zojë së pa kutindit e këti populli dhe halët e këti populli dhe pastaj e dhe të kojë dhe një adhuroj shëshkis pasori për punën 30 vjeqarë që ka përë të papë kushtë në kushtë të e të vështira në fillim duke i marrë ato vajza që nga shtëpia kukur ati qesë në dritë dhe e meritojnë me vërtet një piktur edhe Nazmie Hoxha Amandja edhe shoqëria Marsori dhe e kukur dhe e shumë njërën e dhuratët më të mjera që do të qëndroj në fondin e shtëpisë kulturës. Falenderit. Dhe tani, stojmë antarën e juris, për të duar me ndarën e qëpimeve dyrtarën të festivalit. Zoti Viran. Kemi zotin Sami Piraj, kompozituar që do të shpallë qëpimet në emër të antarën e juris. Do të ndivajo me mikrofonin. Faleminderit. Ju them të drejtëm, një nga mbrëmjet që vërtet patëm si juri emocionet. Një jeni të fëtoj të fëmi pak më shumë të publiku. Për faktin se të gjitha ansamblet arritën të shpaljosin plerat e tyre, qofshin ato të trashëgimisht shpirtërore, qofshin ato të realizuara në skenë, qofshin numra individual, dyshe, trio, dhe me gjithë orkestrën dhe kështu marat. Juria ka arritur që të identifikoj numrat më specifike të gjitha pikave të cilat u realizua në skenë dhe në bastë të vlerësimit e tyre, naturisht anonim, arriti që të merë këtë vendim. Qmimi, koreografia e daluar, shkon për ansamblin Shqiponja nga Saraj i Shkup. Dojë për pasurit nga Shkupi që ta marrin qmimin në cilin dhe të ndajnë antarët e parë të shërqisë futaristike të meluasit e mangësurit. Me kostumografi tradicionale të mangësurit. Kostumet autoktone tradicionale. T'ju them të drejtën, kostumet jashtëzakonisht e bukura patëm në skenë. Por e veçanta, gjitha këtyre veçantive, si pas juristë profesionale, shkon për ansamblin? Rapsha nga Tuzi. Nuk e di nëse i kemi sonë të këto me qenë të Rapsha kanë qenë në rëpë në program, por sigurisht që do t'ja përcjel dhe përshmim. Me qenë se nuk janë këto, vazhdojmë e shmi me tjerë. Instrumentisti daluar i festivalit. Këtëm të drejtë edhe në këtë pikë, pa të mjaftë, kanë
kandidatë të cilët ishin vërtet të mirë, por sa i radhe juria vendosi për... Mehat Ferati nga Gjelani. Pra, instrumentistin e fill Mehat Ferati nga Gjelani, ansambli Gjelani nga Gjelani. Kategoria e çmimeve Rapsodi Dallua. Në këtë pikë po ashtu patëm mjaft pikat të cilat garuan me shumë koneksi njëra me tjetër, por më në fund juria vendosi për Rapsodën duetin Kastrati i Brati nga Kruma, Shqipëri. Po, unë duke ditë që jam Hasion, Hasioni këtuaj, e Hasioni atyhe, se më shini ma këto. Falinderit, dyshja më e mirë e valtarve, që pas juris profesionale, shkollë për valtarët, Zekeria Kadriu dhe Qani Hyseni nga Kumanova. Këtë të pasusit ansambli nga Kumanova, që ka parën të qëmën. Ja, për në gjithë të nësken, është në pjesën e përshatë. Vazhdojmë dhe resat vi të pasusit Kumanovës. Qëmimi në vazhdim është orkestra e Dalluar e festivali. Për më të shpohëm, të ndajmë për në shmimin. Për të do brahaj. Trashmimi Orkestra e Dalluar e Festivalit, shkort për ansamblin Bajram Curre i Krushë Madhe. Për pasusin nga e Bajram Curre të kemi këto, atë shmimin dhe të ndaj Kristin Hudaj, aktivist, antar dhe ish kryetar ish qështë të gazetit të mansuri. Qëmimi i kategorisë Valtari i Dalluar i festivalit, si pas vlerësimit të jurisë, shkon për Valtarin Vahid Gjan Demir Naken Burta. Shumë interesante dhe pasuse shkon për Valtari dhe Dalluar të festivalit për Albiona Qenaj nga Ramaja. Shpime në bërë për një qafër qoqaj. Loja popullore e Dalluar, si pas vlerësimit të jurisë profesionale, shkon për Shoqërinë Kulturo-Artistike Jahi Hasani Qekran Macedoni. Nuk e dini se kemi përfaqësuesin nga Qekrani këto, që ta marrë shmimin, nëse jo, do t'ja përfaqësuesin nga Qekrani. Duke se jo, vazhdoj me shmime tjera. Zoti Skender Paçi, dora maç me ta.
Çegranin. Ritualin me objektiv shkon për ansamblin Katarina Josipi Zun. Këtë pasurësit nga e kjera këtë artistik nga për ansamblin Katarina Josipi të zëmit që të amonin të shkonë. Shoqëria kulturo-artistike Trenica Skënderaj. Nuk jam i sigurt nëse kemi përfaqësues në Trenica. Po, ja ku e kemi. Shumë dënuar organizator, i dënuar publik asjan, në janit për cjell përgjimet matë mira nga Trenica dhe Mjashorit. Për këtë organizim të juj, duke për cjell kresht pas kresi tradita që ka treva juj. Êshtë bere kombin dhe një demokrasi ju kime ndëru një të njësmonë. Falemderit për qmimin. Dhe tani kalujmë në 4 qmimet që në një farë njërë janë të dalë mëra. Qmimi Razmije Tota i Hoxha, shkon për? Fatjona Malsion, nga të qëmë. Shkon të pasuësën Andromarjes, që të japë të qmimi. Shkon për? Një qmim jarëzakonisht interesant. Qmimi Lahuta. Shkon për? Qendra kulturore e Kaçaniku. Qmimi Malsoria. Qmimi Malsoria. Qmimi Malsoria shkon për ansamblin apo shoqërinë kulturo-artistike. Presona nga Presona. Urime. Dhe tani, jemi në pjesën krejt në fond. Ashtë fjalla për shpimin malsori dhe një shpimin malsori i ndëruar unë shpesoj që kësa i radhe publiku të ta përcaktojnë. Para se ta shpallim, ftoj edhe një herë drejtore në festivalit, sepse du të ndaj të qmim. Falimderit shumë, dashur më hesht në grupeve artistike, artëtarë, qëqërive të artistike që këtë në pjesë në së këtëtore, pasi jo. Mund keni edhe, sigurisht që duhet keni një mije, një vrejtje rreth organizimit festivalit. Sa i përket vlerësimit për performansat tuja në skenën e festivalit, asë që duhet tja di që, asë që merë me te. Me sinceritetin matë madhë për ju them, tani ndaj qmimin malësori dhe me sinceritetin matë madhë për ju them, nuk e di ku shë merë. Kështu që absolutisht ato vrejtje që u thanë fillim me ndikimin e albuarit apo edhe të gjonave tjera, unë nuk i pranoj në asë mënyrë. Për vrejtje, rreth organizimit, sigurisht që ka mjavë dhe duhet përmirësohemi rreth organizimit. Për vlerësim, janë ta që e marin përgjësin edhe këta janë ata që do të balafaqohen me ju. Ju falem njeri shumë. Dhe me që jemi këtu, u kësha darë së bashku me zëtërinë zonën që të 8-4 të atemi. Ansambli, publiku, qka me ndonë?